Në datën 6 dhjetor 2023, 30 deputet Kuvendit Republikës Shqipërisë kanë paraqitur në gjykatën kushtetuese kërkesë për kontrollin e kushtetueshmërisë së protokollit të nënshkruar midis Këshillit të Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Italiane për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit. Kjo kërkesë është paraqitur para ratifikimit të këtij protokolli bazuar në nenin 131.1/B të kushtetutës. Grupi deputetëve ka ngritur pretendime se nuk është respektuar procedura e negocimit dhe nënshkrimit, pasi protokolli bashkëpunimit bën pjesë në ato kategori marrëveshjesh që kërkojnë autorizimin e presidentit, pasi prek çështje të territorit dhe të drejtave themelore sipas nenit 121.1/A dhe B të kushtetutës. Po ashtu, ata kanë paraqitur edhe tre kërkesa të njëjta për pezullimin e procedurave parlamentare për ratifikimin mbi shkakun se shqyrtimi dhe votimi i protokollit është planifikuar nga Kuvendi për seancë plenare të datës 14 dhjetor 2023. Kolegji i Gjykatës Kushtetuese në datën 11 dhjetor 2023 pasi mori në shqyrtim paraprak çështjen, vendosi ta kaloj atë për shqyrtim në mbledhjen e gjyqtarëve. Mbledhja e gjyqtarëve mbledhur sot në datë 13 dhjetor 2023 vlerësoi se kërkesa plotëson kriteret paraprake të pranueshmërisë dhe vendosi kalimin e çështjes për shqyrtim në seancë plenare mbi bazë dokumentesh. Bazuar në nenin 52.3 të ligjit numër 8577 fraksion 2000, shqyrtimi në seancë i çështjes pezullon automatikisht procedurat e ratifikimit në kuvend të protokollit bashkëpunimit deri në vendimin përfundimtar të Gjykatës Kushtetuese. Duke mbajtur parasysh parashikimin e së njëjtës dispozit ligjore, pra nenin 52.3, që kërkon përfundimin e shqyrtimit të çështjes brenda 3 muajve nga paraqitja e kërkesës, mbledhja e gjyqtarëve vendosi që seanca të zhvillohet në datën 18 janar 2024 ora 10. Faleminderit. Thank you.